Ka më shumë se një javë që banorët e fshatit Tërn kanë mbetur pa ujë pas dëmtimit të gypit të ujësjellësit nga kompania, e cila është duke shtruar rrugën kryesore të këtij fshati. Përveç që nuk ka ujë në vendin ku është dëmtuar gypi, është krijuar një moçal, i cili rrezikon të shndrohet në burim të sëmundjeve për banorët e kësaj ane. Por ata thonë se nuk janë vetëm këto 7 ditë pa ujë, por këto probleme me furnizim të ujit vazhdojnë për më shumë se 3 vite. Gypi ndoshta unë dëmtuar nuk e kum vreten, sepse ujësjellësi ka kohë që nuk jena të përdur. Nuk vjen ditën sidomos hore, ka një herë mëngjes vjen mund me orë, edhe është shumë cilësia e ujit e dëftë. Prandaj edhe nuk e kemi vrejtë si fshatar, nuk e kena vrejtë që të ka kanë ndërprej ujit, së simi të e përdur. Une, për çdo 5 ditë për shemën, e marë kirin, shkoj të sala sporteve edhe mushi ujën për me pi ujë. Si do mos verës tashmo, s'kemi pas pare ujë. Sa është e vështirë kjo për juve si banorë? E vështirë për shijet, me marë ekstra, me shku pi këtu ushit 13 km, me shku me mushi ujë, edhe atje kur shkojsh, është kalablak i madhë shumë, edhe qysh është. Ma vështirë s'ka ku me shku, ma. Nuk e kina këtë problem që të është. Une po të garantoj që një 3-4 vjetë e fundit, verës, kur s'kena pas hiq ujë. Ka orë, ka mujtë me orë pak, ka mujtë me orë shumë pak, po ju për me pima nuk po banë. Tha që ju e keni pa atë ujë? Po, ujën e kum pa. Unë e kum pa, po me të ka du drejten, kam mendu se është në kanalizimi dhe shka se anina dhe ka pas problem në kanalizim, edhe ujë mu ka duke shumë i ndyutur, edhe ja kum lonë që në kanalizimi s'kum pas informata që kanë prejë. Që o dëmtu gybi. Ujë s'kena. Bile si do mos verës, as një pikë. Kështu vinë për tarifa, mi me ordhën, mi pagu vinë. A ki me pagu, kur zjen e regullt. Nëse vjen e regullt, na me zdo kështë të paguinë. Po tash as një pikë hesë në vjenë, as ditën, as natën. E tash e ka ndëmtu, unë nuk pesha, veç të punu janë. Huj mu shumë të sola spurtin Ferizaj. Me pije, me përkrejtësenet, për me lau kështu pibunara me i drëfura. Përfaqësue si fshati Tërn, Nazmi Musliu, tha se kompania e cila e ka dëmtuar gypin, ka marë përgjithësi për ta regulluar atë. Kompania ka fillu me punu shive për asfaltimin e rrugës shotit, që sa kohë kena pas probleme, ta është kompania ka shpejt dëshirë, dje ka shpejt dëshirë me regullu, sot në dukut me zgabu që ka shku kompania dhe ka regullu atë defektujit. Po për ujë s'ka pas kur, dhe dje të maja dhe pa 4 vite, pesi ka fillu kjo në shotin tënë, ujë nuk ka pas, vetëm kena pas ujë dimnit, ves nuk ka pas kur, vetëm paguinë popullata ka në erë, dyherë paguinë, a ujë s'ka. Në kompaninë publike të ujit bifurkacioni, nuk dhanë përgjigje për këtë hall të Tërnit, duke u arsyetuar se menaxhmenti kësaj kompanie gjendet në pushim vjetor.